Armand Nirdita edhe njëherë cila është letimi gjithë panorama po pasqyra e kësaj ngjarje të regjistruar në afërsisë së Vërnetësit orë të parë të mëngjesit sot. Përshëndetje Andi, në fakt sikurse e përmendët edhe juve, fatmirësisht kanë shpëtuar 4 shtetas italian të cilët rrezikuan pikërisht në zonën e Zvërnecit ose pranë hundës së plakut në sapo kalon Portonovën. Një bark ose mini jat, nuk e di si mund të quhet, ka qenë pikërisht duke ardhur nga Slovenia, duke kalur disa shtete dhe më pas është futur në territorin shqiptar në ujrat tona. Pikërisht në zonën midis Portonovës dhe Zvërnecit është pikërisht një zonë e cekët në të cilën duket që barka është qarë, për shkak se mendoj se kursin në të cilën ka ndjekur pikërisht drejtuesi i kësaj barke ka qenë anë e hundës së plakut Portonova, në të cilën ajo është një zonë e cekët dhe që të paktën ne në qytetin e Vlorës e njohim që ka pjesë shkëmbore në ujë. Gjithsesi ajo çka sa metra larg bregut të detit ka ndodhur ngjarja, Armand? Më fal, Andi, se nuk të dëgjoj për shkak të zhurmës, të lutem. Po, patjetër, sa metër larg bregut ka ndodhur ngjarja? Pra le të themi që skafi, se kështu thotë policia, ka hasur në shkëmbinj në New York. Ka ndodhur rreth 70-80 metra nga zona bregdetare ose nga zona ranore. 70 metra në drejtim të detit. Gjithsesi, ajo është vend i cekët, është deti Adriatik, është një vend i cekët, por në momentet e para kanë qenë pikërisht njoftimit të cilin ata kanë lëshuar dhe më pas fatmirësisht aksidenti apo incidenti ka ndodhur përpara një hoteli. Kanë qenë pronar të hotelit ata të cilët e kanë pikasur në orën 5 të mëngjesit, duke i dhënë ndihmë në parë dhe më pas kanë lajmëruar policinë kufitare e cila u ka ardhur në ndihmë. Ajo çka dhanë në një intervistë për Raport TV, të cilën ne kemi ndjekur që prej orëve të parë të mëngjesit, drejtuesi i barkës është shprehur se ka qenë një zonë shkëmbore ku nuk ma ka dhënë sinjalistika ose harta digjitale në bark, çka më bëri që të përplasim me shkëmbinë dhe më pas ajo të çajë të marrë ujë brenda një kohe prej 2 apo 3 minuta është fundosur thuajse tërësisht. Ajo çka kanë bërë në momentet e para është duke nxjerr fëmijën e cilë ka qenë një fëmijë i mitur së bashku me miqtë e tij dhe më pas është ndihmuar edhe nga të afërm apo nga 4 persona kanë qenë total te hoteli që e kanë ndihmuar familjen me 4 anëtare për ta nxjerrë në breg. E këtoj, pra që të thotë kanë qenë 4 persona, Armand, ndërsa vetë shtetasi italian deklaroj që vëti punojnës në hotelit në një farë mënyre i kanë ndihmuar, i kanë lehtësuar në pas situatën, pra duke i ndihmuar, ndoshta duke u dhënë edhe mëngjesin. Në fakt edhe në dëshminë të cilën dha drejtuesi i barkës u shpreh se ai i kishte humbur të tëra të vlerën monetare, lekët të cilët dispononte, dokumentacionin, pra ishin fundosur thjesht me barkën. Në momentin në të cilën ka dalë në bregdet, të shprehur edhe minjos qoftë për ata pronarë të hotelit apo shqiptarët apo qytetarët vlonjat të cilët kanë vajtur në ndihmë duke ndihmuar edhe me veshje, edhe me shuma monetare, por edhe me ushqim. Pasi në orën 5 të mëngjesit çdo gjë ishte fundosur në ujë dhe kanë qenë një familje që drejton një biznes, një operator turistik që i kanë ndihmuar duke ofruar atyre ambientet e hotelit ku të akomodohen, vlera monetare, por edhe ushqim për të 4 persona të cilët shpëtuan në orën 5 të mëngjesit. Tuaj Armand, italiani ankoi sepse ajo shkëmbinja apo ajo zona aty në Jore nuk i dilte në hartën digjitale. Tani fakti që ky skaf është përplasur me shkëmbinjën në Jore do të thotë që aty ka rrezik. Ka ndonjë vijë kufizuese diçka ose duhet bëhet diçka që në një farë mënyrë të mos e psojnë edhe të tjerë meq edhe në këtë hartën digjitale që zotrojnë ata që drejtojnë këto skafe dhe që marrin edhe për shëtitje ajo nuk del. Në bazë të informacioneve të cilat unë kam të paktën me kontaktet me ata që janë specialistë të flotave detare, më shprehi se në vendet të tjera ekziston pikërisht një hartë. Dikur ka qenë harta me letër në të cilën tregoni që pikërisht këto janë zona ku ka shkëmbinj ose nën ujë ka janë zona shkëmbore për të ruajtur një distancë të gjitha ato anijeve liere apo edhe skafe të cilët kërkojnë ndoshta të ankorohen apo të pushojnë pikërisht në atë vend.
Të paktën në intervistën që u shpreh turist italian, ai tha se nuk më kanë punuar aparaturat, por që edhe nuk më kanë treguar aparaturat një gjë në ekran, në të cilën të tregonte që pikërisht në këtë vend është shkëmbore dhe unë nuk duhet të afrohem. Të paktën kjo ka qenë dëshmia e tij. Në vend ngjarje ka qenë edhe grupi hetimor, edhe policia e Vlorës, në të cilën normalisht përveç se ka marrë në pyetje ata, ndoshta do të vazhdojnë edhe të më të parë ishte gabim i drejtuesit të barkës apo ishte një defekt në bark në të cilin ata nuk u ka treguar sinjalistikën e duhur. Okay, mirë Armand, të lutem qëndrojmë pak në komunikim, e ndjekim edhe së bashku çfarë thotë turisti italian në lidhje me këtë situatë të papritur që ati i ndodhi dhe rikthehemi edhe për detajet nga zjarri në Sazan. Siamo partiti da Isola, abbiamo fatto Isola, Slovenia, Slovenia. Abbiamo fatto tutta la Croazia, abbiamo toccato Sieno. Kemi kaluar nga Slovenia, pas në Kroaci. Abbiamo fatto tre giorni in Croazia. Kemi qëndruar tre ditë në Kroaci. Bosnia non ci siamo neanche fermati. Abbiamo fatto una tirata direttamente a Valona, dove fondamentalmente noi abitiamo. E kemi dashur që vim Vlorë ku jetojmë. Come tutti i proprietari di barche, entri, utilizzi un plotter che ti dà l'altezza, diciamo, dallo scafo a livello dell'acqua sotto, e un altro Raymarin, quindi ti dice tutti i vari segnali di scogli, relitti, piuttosto che altre cose che si trovano in mare. Purtroppo la barca è lì, non ha segnalato nessun tipo di scoglio, l'abbiamo preso. Varka është në detë, tregon edhe me dorë, pra. Siamo passati 2 minuti. Turisti italian dhe nuk më ka treguar piangeva, quindi mio figlio che ha fatto diçka, im çante, u tmerrua nga ishte ndodhi. Un amico che è venuto anche lui fondamentalmente a visitare l'Albania e quant'altro. Ka qenë edhe një mik i imi që edhe i erdhi për të vizituar Shqipërinë. Purtroppo per una non segnalazione nella carta nautica mi sono ritrovato con la barca affondato. Pra për një, le të themi, mos dhe një shenjë në hartën digjitale, ndodhi kjo situatë që skafi që turistët italianë drejtonte, pra, është përplasur me shkëmbinë në New York. Di fondamentalmente di un aiuto da capire come poterci muovere, perché l'assicurazione non paga, perché è un problema legato a l'assicurazione non è paguan këtë dëm, fondamentalmente dichiarato sulle cartine nautiche. Chi fa nautica ogni cosa è penale, di conseguenza è penale per noi se sbagliamo, dovrebbe essere anche penale dall'altra parte per chi. E kjo pra është pëthuaj se gjithë dëshmia e turistit italian.